ndërsa bota ka ndalur frymën në zgjedhjet presidenciale amerikane, në Vjenë u përsërit një skenë të mërshme. Fotokopje e disa viteve më parë, ku ekstremistë të ISIS qelluan gjak ftoht njerëz që ishin të qetë në kafene apo restorante në kryeqytetin simbol të Evropës. Donald Trump ka reaguar menjëherë në Twitter: "Lutjet tona janë me njerëzit e Vjenës pas një akti tjetër të ndyrë të terrorizmit në Europë. Këto sulme të mbrapshta kundër njerëzve të pafajshëm duhet të ndalen. SBA qëndron me Austrinë, Francën dhe të gjithë Evropën në luftën kundër terroristëve, përfshirë terroristët islamik radikal." Joe Biden nuk ka shkruar asnjë fjalë për këtë akt terrorist që po trondit Europën. Është vërtet e rëndësishme vota amerikane dhe fakti se kush do të jetë në shtëpinë e bardhë. E fituesi do të merret vesh në orët e para të mëngjesit sipas orës lokale të Shqipërisë. Nëse Donald Trump do të vijojë edhe 4 vjet në shtëpinë e bardhë, do të vijojë politika e tolerancës zero ndaj terrorizmit radikal islamik. Do të vijojë izolimi dhe ndëshkimi i Iranit që e furnizon në shumicë këtë ekstremizëm deri në rrëzim të regjimit të Ayatullahve, do të vijojë politika e një rendi që vet Trump ka vendosur që të mos ketë luftra, por politike fort për të ndalur monopolet dhe për të lidhur marrëveshje me qendrat që vendosin politikën botërore. Politika e Trump është e qartë: dëgjim dhe partneritet me Rusin, partneritet me Mbretërinë e Arabisë Saudite, marrëdhënie me Turqinë e Erdoganit, duke ja njohur peshën reale në rajon, por edhe një politike qartë për të mos lejuar konfliktet në Ballkan, duke u përpjekur për një marrëveshje mes shqiptarëve dhe serbëve, mes Beogradit dhe Prishtinës. Mbrojtja dhe fuqizimi i Izraelit, duke ndikuar që aktorët arab të lindjes së mesme ta njohin më në fund këtë realitet politik dhe të kenë marrëdhënie me të. Ndërkaq, nëse fiton Biden, siç edhe ai ka deklaruar, ai do të rikthejë marrëveshjen e Obamas me Iranin, duke i dhënë oksigjen regjimit Ayatollahve dhe natyrisht duke kthyer politikën e lëvizjeve të paqarta në lindjen e mesme dhe botën arabe që sollën për më shumë se një dekadë një val të frikshme sulmesh terroriste dhe ngritjen e ISIS-it, këtij fenomeni që tronditi botën, por që me Trump u zhduk së bashku me liderët e tij, të cilët u bombarduan nga amerikanët. Në Shqipëri prej disa vitesh kemi një komunitet opozitarësh iranian, tashtu quajturit Mujahedin, të cilët janë persekutuar prej 50 vitesh nga regjimi. Ata të vendosur në kampin e Manzës luten që të mos fitoj Biden, pasi do të shkatrojë një përpjekje disa vjeçare që solli shpresën e një ndryshimi të madh në vendin gjigant të lindjes së mesme, ku Trump vrau njeriu më të frikshëm të regjimit, generalin Qasim Sulejmani. Por për shqiptarët, çfarë u intereson nga zgjedhjet amerikane? Joe Biden dihet se është një person që e njeh mirë çështjen shqiptare, pasi ka drejtuar Komitetin për Krimet në Luftën e Kosovës në Senatin Amerikan. Por kur ishte zëvendës president, Biden vizitoi 2 herë Serbinë dhe tha troçe qartë se SBA nuk e kushtëzon njohjen e Kosovës. Entuziazmi i tepërt i atyre që e cilësojnë Biden si një politikan të ethshëm pro-shqiptar është i paarsyeshëm për faktin se një politikan me përvojë nuk ka lidhje me ethet. Ai shikon interesat dhe lobet, asnjëherë emocionet. Realisht duhet shtruar pyetja se kush do të na siguronte një ambient ku shqiptarët të kenë një mundësi më shumë për të trokitur në dyert e botës. Kjo ka ndodhur kur ishte Wilson në 1919, pasi SBA nuk ishte në luftë, pra jo e angazhuar diku tjetër. Në 1999, pasi Clinton bëri fushat kundër Bushit të madh kundër luftës dhe me Trump i cili nuk ka asnjë luftë në botë, ndaj i doli çështja shqiptare dhe Ballkani si prioritet. Logjika duhet të kapërcejë emocionet. Pastaj hyrja në politikën e brendshme amerikane kur jetojmë kaq shumë larg është thjesht delirim dhe fashë theme kafenesh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.